Profesor, si ju duket ky debat dhe ato statuja? Duhet kishte një preambull, do dhe një parathënje që ngritja monumenteve duhet përshëndetur. Ajo që vuajmë është që kemi pak monumente. Veçanërisht Kosova, në këto javë që ka pas një përballje të rreth historisë së saj, të historisë UÇK-s, edhe me një koncept tjetër të Evropës për luftën shirimtare të Kosovës, besoj që ngritja e komandantit e një monumenti për komandantin Jashari është një lloj përgjigje për vlerësimin që i bëhet kësaj lufte në Kosovë. Pra, vjen pjesa e dytë që unë nuk dua të futem në diskutimin artistik, personalisht nuk më kanë emocionuar këto të dy monumentet, i kam parë dhe përpara, nuk është hera parë që i shoh në hapjen e debatit, i kam parë që në inaugurimin e tyre, në për hapjen në media, çështje pak ditësh, dhe nuk kam pasur ndonjë emocion. Pra, artistikisht nuk janë të arritura, nuk të prekin, nuk të emocionojnë. I shoh si një përpjekje për të afirmuar një art të ri, ajo që quhet dalje nga Rodeni, po nuk është një dalje nga një lloj skulpture që nuk do të thojë naturalistike, sepse Rodeni përgjithson formën, ka një ndikim të gjerë, edhe që nuk lidhet me thjesht me formën. Profesor, ju mendoni që zemrimi i publikut vjen për shkak të shijes estetike apo aty ka një mesazh që ka ngjallur këtë polemik dhe këtë indignat? Unë besoj që publiku do të shikojë tek imazhi atë që e ka të krijuar për një kohë të gjatë nga shembujt e tjerë se si është paraqitur Skënderbeu, qoftë Adem Jashari, qoftë edhe nga fotografitë e Adem Jasharit që si ngjajnë as pak në kuptimin e emocionit që krijojnë. Pra nuk është thjesht një çështje e gustos, por është një çështje e imazhit. Përpjekja për të ndryshuar imazhin nëpërmjet formës artistike ka qenë e pasuksesshme. Pavarësisht se në monumentin e Skënderbeut ka një përpjekje, do thoja pak diletante, për ta paraqitur atë jo vetëm si komandant ushtarak, pra në dorën e ndjat mban shpatën, por në dorën e majtë i ka dhënë një fjalim, i ka dhënë një akt diplomatik për të thënë që është edhe ushtaraku, por është edhe politikan. Çfarë quhet ajo që ka në dorë? Ua bëj pyetjen edhe artistëve. Është ferman? Ajo volumen. Është një ferman? Kasmi thotë është ferman. Mund të jetë çdo gjë, unë i bëre interpretim tjetër se ndërpeva profesorin, pra mund ta shikosh. Çfarë mund të jetë ajo që ka në dorë? Do të duhet ndërhyrja e autorit. Të lutem regjia, kemi pasur probleme me Skype-in, ne kemi humbur autorin, sapo ta rimarrim do ta pyesim. Skulptura romake, vjen nga skulptura romake, mund ta gjeni në Apolloni, quhet volumen, është një fjalim të cilin ai që mban përgatitet për ta mbajtur përpara publikut. Dhe më tepër se si ferman do ta lidhja me fjalimin që mban në kruaj në 28 nëntor të ditës kur ai vjen dhe mban fjalimin e famshëm që lirin nuk ju asolla unë, po e gjeta midis jush. Besoj ky ka qenë mesazhi, ky ka qenë referimi.